Të dashur miqtë radio televizionit në gjuhën Shqipe, programi i dytë në gjuhën Shqipe në servisin publik, përshëndetje edhe një herë. Si që potencuam gjatë ditës së martë, se çdo të martë edhe të premte me fillim në orën 20:30 minuta, do të keni mundësi në servisin publik në programin e dytë në gjuhën Shqipe të ndjekni debatet të cilat do t'ju dedikohen zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020. Pikrisht nga sot do të fillojmë për çdo të martë edhe të premte do të kemi përplasje të partive politike ashtu kushtimisht të themi, ku do të keni mundësi që ju të gjithë qytetarët të keni një fotografi më të qartë rreth programeve zgjedhore të cilat do t'i propozojnë partitë politike deri tek ju si votues. Vlen të theksohet një gjë, se për sot kemi parapa të marrim pjesë në emision shefat e shtabeve qendrore zgjedhore, të gjitha subjekteve politike, përfshi këtu edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, nga Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, nga Partia Demokratike Shqiptare, si dhe nga Koalicioni tjetër Lidhja Social-Demokrate e Macedonisë dhe Lëvizja Besa. Mirë po, për shkak ndryshimit të kuadrove dhe nivelit të debatit, të gjitha partitë politike pothuajse i kanë ndryshuar formatin e debatuesve, ndërsa njëra nga partitë politike, respektivisht nga koalicioni Lëvizja Besa dhe LSDM-ja nuk kanë pa të arsyeshme të marrin pjesë, prandaj edhe do të jetë karrika e tyre e zbrazët. Por kjo nuk na pengon neve që të vazhdojmë me debatin ton, ku sot kam të ftuar nga tre subjektet politike misafirt. Edhe ato janë Fitim Logan nga Bashkimi Demokratik për Integrim, zotri Logan, mirë se na erdhe. Nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, do ta kemi zotrin Dardan Hyseini. Zotri Hyseini, mirë se na erdhe. Knaçi që ju kam në studio, shpresoj që nuk do të na pengon edhe ky format që ta zhvillojmë debatin. Gjithashtu nga Partia Demokratike Shqiptare kemi shefin e shtabit qendror zgjedhor, zotri Sali Ajdini. Zotri Ajdini, falënderit shumë për pjesëmarrjen tuaj. Jam shumë i respektuar që ju si shef i shtabit pathyeshme të marrni pjesë këtu. Faleminderit. Gjithashtu, siç ju potencuam edhe pak më herët, karrika e Lëvizjes Besa për shkak të nivelit të debatit nuk e pa të arsyeshme të marrin pjesë. Rregullat e këtij debati do të jenë si në vijim. I gjithë debatit do të kalon, do thot, gjatë këtyre 90 minutave, do të trajtojmë 5 temat aktuale. Të gjitha këto 5 temat aktuale do të kenë mundësi që folësit të kenë nga 3 minuta për të shpjeguar, për të elaboruar, do thot, shpjegimin e tyre për temat e caktuar, e më pas do të kenë mysafirët tjerë, do të kenë mundësi që të kenë nga 1 minutë replikë dhe kundër replikë. Zotri Loga, po fillojmë prej juaj. Para se të fillojmë me temat për zgjedhjet e 2020-s, a mund të në theksoni të bëjmë një rekapitular apo një rezimet asaj se si e keni vlerësu mandatin e kësaj qeverie treveqare? Mandatin e kësaj qeverie treveqare, ku BDI-ja ka qenë pjesë e saj, është i suksesshëm duke parë parasysh se BDI-ja ka dëshmuar që gjithmonë kur ka qenë në pushtet, ka qenë edhe ai paqëndrueshmi i asaj. Dhe këti mandati janë realizu punë cilat kanë kalu 2 dekada po thuj se dhe risa erdhen për të realizu, ku është marveshja e prespës, që është një marveshje ku bërdi edhe ndryshimin e emrit edhe ku pastaj avancoj Maqedonia gjatë kësaj periude me cila u finalizu me pranimin NATO, gjithashtu me hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian, gjithashtu është marveshja e fshinqisë të mirë me Bullgarinë, avancimi i çështjeve shqiptare, duke pasë parasysh krijimin e ministrisë së tretë që u bë ministria për sistem politik dhe marrëdhënien ndërmjet bashkësive, ligji i gjuhës, që është kapitulli kjo që është shumë i rëndësishëm gjatë kësaj mandati, gjë të cilat gjatë kësaj qeverisje një pjesë e këtyre të arriturave janë pjesa më e madhe është falë Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjithashtu gjatë qeverisjes të kaluar janë sjellë në të mirë të qytetarëve shqiptarë, po gjithë qytetarëve të Maqedonisë, duke pasur edhe ligjin për administratën publike, i cili pat ndryshime dhe fillon me zbatimin nga qershori i këtij viti, filloi vetëm ku avancimi i gjithë të nënpunësve shqiptarë, të cilët janë nëpër institucione që kanë qenë pranuar në vitet përparshme, ku brenda asaj kohe kanë kryer edhe shkollimin e lartë, gjë që u pranohet edhe pastaj kanë avancu, kanë hecë. Çështjen e gjuhës e Serun, ku janë krijuar dy institucione të cilat merren me zbatimin e gjuhës, njëri është Agjencioni për zbatimin e gjuhës dhe tjetri është Inspektorati, i cili vazhdon akoma, domethënë për të u ekipuar me personel.
çështjet kryesore dhe më madhore i përmendëm, që është çështja e NATO-s, pranimi i Maqedonisë NATO-s me marrëveshjen e Prizpës, gjë e cila u arrit, edhe hapja e bisedimeve për Bashkimin Evropian. Po, ju faleminderit shumë. Nëse keni të drejtë, shfrytëzoni nga një minutë replik. Kërkoni replik? Jo. Zotëri Seni, e njëta pyetje edhe për ju. Si e vlerësoni punën e kësaj qeverie për 3 minuta në vazhdim? Urdhon. Perspektivisht fillimi i kësaj pune, fillimi i punës kësaj qeverie u shfaq si një qeveri reformuese. Mirë, por realisht çdo qytetar reformat e thellë dhe tërësore që u promovu nga kjo qeveri nuk i hasi dhe nuk i pa. Qeveria, tendencat e qeverisë për të shfaq se kinse çështjet evropiane janë merit e saj dhe Bashkimit Demokratik për Integrim respektivisht janë shumë të ulta, duke marrë parasysh se gjatë hapjes së kushtetuzës dhe gjatë insistimit të opozitës për konstruktivitet, asnjë nga propozimet e tyre nuk u morën parasysh apo nuk u morën ashtu siç kishin qëllim opozitarët gjatë shfaqjes së ideve dhe mendimeve të tyre. Gjatë këtyre 3 viteve ne nuk kemi pa asgjë ndryshe përveç se koketime dhe planifikime në shtabe zgjedhore, por jo për shtet. Tek shqiptarët, kjo qeveri nuk e ka rrit ndjenjen e respektimit të institucioneve ndaj tyre. Këtë e them pasi që edhe sot, edhe gjatë kohës e pandemisë, të cilën kjo qeveri ka dështuar në menaxhim, çdo qytetar kishte tendencat e tyre dhe vretjet e tyre gjatë implementimit të masave që qeveria i propozonte. Kjo edhe një herë dëshmon mos besimin e qytetarëve dhe mos ndjenjen e qytetarëve të kësaj shteti si trajtim të njëjtë respektivisht palës Maqedone dhe palëve tjera. Kjo ka qenë një qeveri që realisht çdo qytetar shqiptar, madje edhe duke votuar edhe Partia Maqedonase, ka pritë që një herë për gjithmonë ky shtet të jetë shtet për të gjithë. Mirpo, shtet për të gjithë do të kupton edhe investime për të gjithë, do të kupton edhe trajtim të njëjtë për të gjithë, do të kupton edhe drejt të barabart të çdo njerit prej qytetarëve. E përderisa ne ende kemi hamendje se a duhet të respektohet një institucion ose jo, kjo tregon edhe njëherë dështimin e institucioneve në krijimin e besimit ndaj tyre. Në ndërmjet kësaj, përfshihen edhe shumë dështime tjera të cilat realisht asnjë qytetar nuk i ka ndjejë. Mos flasim për investimet kapitale, mos flasim për investimet tjera, të cilat, respektivisht, pas daljes së Aleancës për Shqiptarët nga qeveria, u bllokuan 3 investime kapitale. Spitali në Kërçov, spitali në Struk, spitali në Tetov, dhe projekti i madh i spitalit në Saraj. Kjo, realisht, ishte si një revanshizm, sepse këto mjete u dislokuan për spitalin në Shtip dhe spitalin në Strumicë. Po, 10 sekunda. Përfundon? Po, një minutë replikë, zotëri Logo. Pikë pare, desha të them që të lidhe me pyetjen që tha që shqiptarët nuk kanë qenë barabartë edhe nuk, kjo nuk është e vërtetë, një repara e punës, edhe e dyta, kjo është edhe arsyeja që ne në këtë kampanjë dalim me kryeministrin e parë shqiptar, kërkojmë për kryeministrin e parë shqiptar, edhe ftesë që kemi bërë gjithë partive që na bashkohen në këtë nismë tonë, edhe në këtë platformë që se kjo është një mision që është shumë përpara që është fillu. Edhe për atë arsye kemi bërë ftesë gjithëve se kjo është një kryeministër bipartiak, edhe bile besoj që edhe emrin e zotrit Nasir Zyberi e dëgjuat për dje kur u shpalos, edhe besoj që një pjesë e atyre që se na rrit, normalisht se ka edhe shumë punë për t'u bë, me marrën e kryeministrit shqiptar, me kryeministrin e parë shqiptar, besojmë që edhe një pjesë e madhe e këtyre gjërave do bëjnë. Sa i përket pjesës së investimeve, 10 sekonda ju lutem. Sa i përket pjesës së investimeve që thoni për pjesën e spitaleve të gjërave, spitali i Strugës nuk është para pa në kohën kur kanë qenë. Këtë pjesë e dim shumë mirë, një e para. Tetova dhe Kërçova janë në proces të ndërtimit. Spitali i Strugës. Faleminderit. Kundër replik, zotëri Seni. Përsa i përket kryeministrit shqiptar dhe idejës megalomane se tjet apartiak, tja jo, e keni edhe kandidatin vetvetio i cili djalin e vllavit e kësht i dyti në listën e parë zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ne e kishim edhe kryetarin e parë të parlamentit, Ala Xhaferi, i cili me votat tona u bë kryeparlamentar, ku lideri juaj nuk ishte pjesëmarrës aty,
mirë po sa ndikoi kjo në xhepin e qytetarëve dhe në problemet e qytetarëve. Mbaruat, një minutë kundër replikë. Zgjidhja e zotit Talat Xhaferi, sekretar parlamenti, e dëshmoi se gjithë sta vitet e pluralizmit në Maqedoni, Talat Xhaferi është ndër kryetarët më të mirë që ka udhëzuar, duke pa nga puna e udhëzuesit që ka bë, nga njohja e kushtetuesit dhe nga gjithë sendet të tjera që i ka sjell si kryetar parlamenti. Domethënë, zgjidhja e tij dëshmon që BDI-ja ka bërë një ndryshim, edhe nuk është megalomane ideja e saj se kryeministri nuk mund bëhet, se ne këtë ide e kemi nga data 27 prill kur u zgjodh Talat Xhaferi, kryetar parlamenti, misioni i radhës së BDI-s ishte kryeministri shqiptar. Dhe gjë që tani do bëhet. Asaj përket lidhjeve familjare të zotit Nasir Zyberi. Si person Nasir Zyberi nuk ka qenë i përfshirë në politikë prej ditën kur ai dol nga politika dhe vazhdoi jetën e tij private edhe në profesionin e tij privat. Në momentin kur që vjen tash jepet si emër, është pjesa e asaj që duke biseduar me shoqërinë civile, duke biseduar me gjithë faktorët e tjerë që janë në Maqedoni, emri i tij u përmend edhe një nga personat më të kapshëm ishte ky. Një falënderim shumë. Një minutë replikë, zotri Adini. Çështja e kryeministrit shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut e promovuar nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim është një çështje e cila është më shumë çështje rejtingi partijak, duke pasur parasysh se BDI-ja në gjithë kësaj periudhe në të cilën është në pushtet, është gati 17 vjeçare për shqiptarët, më thonë rezultati krahasim me atë se çka ka bërë për shqiptarët është barabart me zero. Kjo tash ideja e tij është për ta kthyer atë rejtingin partijak të cilin mendojnë se e kanë humbur, dalin me një ide e cila është e pakapshme tek njerëzit për një kryeministër shqiptar. Zgjidhja më e mirë dhe më e vetme për të gjithë shqiptarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut është që të përkrahet promovimi apo ideja e Partisë Demokratike Shqiptare për zëvendës kryeministër shqiptar me të drejtë vetoje dhe atë lideri partisë që cila do të fitojë zgjedhjet në zgjedhjet parlamentare të vendit. Do të thonë kjo është në këtë rast ai zëvendës kryeministër shqiptar i cili është me të drejtë vetoje ka të drejtën e vetës për të gjitha vendimet të cilat kanë të bëjnë me çështjen e shqiptarëve. Dhe kjo është e kapshpërsin aspektin procedural edhe në aspektin ligjor. Dhe për këtë arsye mendojmë se në këtë mënyrë shqiptarët duhet të përqendrohen dhe do të përqendrohen se e kuptojnë domethënë ato lëra të cilat bëhen me kryeministër shqiptar ose me ide të tjera. Është e kapshme vetëm. Është e kapshme vetëm këtë çështje, domethënë kryeminist, zëvendës kryeministër shqiptar me të drejtë vetoj është zgjidhja e vetme atë një zëvendës kryeministër, jo katër zëvendës kryeministër apo pesë, të cilat janë vetëm si urgjencë do të bisedojmë pa resort. Po. Një minutë kundër replikës së Trillorës. Deri tani ideja e PDS-s që është për zëvendës kryeministër, ne kemi pas zëvendës kryeministër, dhe zëvendës kryeministër gjithë vendimet e qeverisë që janë sjellë deri tani kanë qenë me konsensus, domethënë nëse ndonjë nga antarët e qeverisë pa marr parasysh as zëvendës kryeministër ose ministër nuk ka votuar për njëtën pikë, nuk kanë kaluar. Janë çështje që arsyeja pse ne kërkojmë kryeministrin, edhe që nuk është ide megalomane, nuk është një ide, është arsyeja se kushtet janë. Do më thëmë përderisa ne e morëm kryetarën e parlamentit, përderisa ne kemi marrë dhe shumë institucionet tjera, cilat Zoti Akmeti në kongresin e 2009 si ka cekun 12 institucionet rëndësishme që në shtetë nuk i kemi pas. Edhe brenda kësaj periude, pjesa më e madhe e tyne, duke fillu nga gjukata kushtetuse, gjukata supreme, kryetari parlamentit, ministri i mbrojtjes, guvernatori i bankës, që në thash që janë një pjesë e madhe e këtyn janë realizu, do më thënë, kur në atë periud ishin paralizushme dhe ide që dikush nuk i kapte, ishin sende që u prekën edhe u bën. Ju falënderoj shumë. Një minutë kundër replikë zotë Jalini. Çështja në lidhje me atë Partia Demokratike Shqiptare është parti me background të madh historik, domethënë në periudhën e kur kemi qenë në pushtet, sidomos në periudhën e 98-2002, periudhën 2006-2008, të bëtëm vetëm një krahasim të thjeshtë do të bëhet në aspektin e numrit dhe të kuadrave të cilat kanë udhëhequr me funksione shtetërore. Në kohën kur ne kemi qenë, kemi udhëhequr me qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, funksionarë të cilët shqiptar kanë qenë prezent, kanë qenë në numër shumë më të madh në atë se që që e potencion kolegu se në gjykata suprema apo në për funksionet e rëndësishme. Jo se kryetar parlamenti. Nuk është që të kemi një person apo një individ në aspektin biologjik të udhëheqë një institucion. Mirë për çështja është koncepti. Më thonë, këj koncept mund të arrihet vetëm në përmjet të instalimit të institucionet e cilat janë të kapshme për të gjithë shëqërin. Institucioni apo i kapshme për të gjithë shëqërin është instalimi demokracisë konsensuale. Demokracia konsensuale është një koncept politik i cili realizohet vetëm me zgjedhjen e një zëvendës kryeministri shqiptar me të drejtë vetoje dhe i cili do të përkujdeset për ndarje proporcionale dhe të drejtë të buxhetit të shtetit në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju falënderoj. Edhe replika e fundit zotëri Seni. Paraqitja e tendenca juaj për të na ideja megalomane ishte të ajo se ju gjatë propozimit
ju e thatë që do të jeni në konsulta me të gjithë. Po. Qoftë me partitë opozitare, qoftë me të gjithë. E dolet me kandidat, ju asë në këtë ide, ju nuk mund të dilni prej vetës. Ju nuk mund të dilni prej rrethit ju. Jo. Kjo është ajo ideja që ju e promovut dhe prej që në fillet e saj, ju jeni në kundërshtim me vetë. Ne dim ide në asaj se ju sa jeni të interesun për kryeministër. Po është fati madhë që edhe popullata ka arrita kuptoj. Gjo, e para e punës është se neve ftesin ma kemi bëtë gjithë partive, pa marë parasysh. Gjithë dhe u thamë që hajde një bashkojnë e rrësa ide dhe ta bëjmë këtë punë. Ju, asina nga partit tjera, do në të nukë përfshirë, nuk u bashku kësa ide. Nuk bilet faktën, bilet fillimet tuja ishin që ishit një ide kishtë edhe nga ta që thanë edhe infantine. Për këtë temë kërkoj debat. Kërkoj debat kryetari, i cili u refuzua nga kryetari ju. Dheri sa ke ofertë të paqartë për një oponent politik dhe pret ti që në kësi rëthana ti bashkangjitit një idejës që dyshimi jo në ishte në vend, dhe kjo ishte rezultati i dyshimi të bashkë. Kandidati për kryeministër ishte rezultat i dyshimi tonë ndaj idejës tuaj. Ju nuk pranu debat në lidhje me qartësimin e çështjeve të cilat ju si ide e propozuat kandidatin për kryeministër. Përderisa nuk ka debat për një çështje kaq, përderisa nuk ka debat për një çështje të kaq rëndësishme dhe pret prisni ju që dikush t'ju përkrah në këtë ide pa e qartësuar këtë punë, një dhe e dyta, pa ju i respektuar idetë që ishin kundërshtim me këtë, ju si prit një dikush t'ju përkrahë. Që se ju kshitarët dhe për t'i bisedu këta pun, edhe në momentin që ju dhe kshit përkrahën, ku të vim t'i bisedu? Nuk dhe thot asë kushin mu nuk mund t'i që dhe kandidat, në që se ju kshin dhe kandidat që... Ju mendoni se ne imi struktur brenda ju që ne t'vim në reqit, so se dikun... Po me vetë faktin që për dhe ulesh, dhe bisedosh, dhe këto idea, këto ftesa publike, tendencioze prej liderit ju, nuk bëhen prej selive të partisë. Nuk janë as pak tendencioze. Se atëherë nuk e vazhdu të rjezën e përbashkët partive politike shqiptarë. Edhe kjo do të ishte si... Kjo, ideja për kryeministër, qoftë edhe kryeministri i parë, do të ishte si rezultat i asaj të rjezës. Mirë po, ju nuk kishit interes në ata. E tash, me një ftes, kuazo ftes, ju dëshiron që dikush t'ju përkra. Nuk është kuazo ftes as pak, është një qëllim shumë. Që atëre refuzohet debati për kryeministër? Kryeministri shqiptar dhe jetë kryeministri shqiptar. Bazë gjithëve gjatë 15 prillit, korrikut dhe jetë kryeministri shqiptar. Edhe këtë dhe në binë. Mirë, zotëri Loga, zotëri Seni, shpresoj me qëllim ju lam pak hapsirë që ti shprenje mendimet e juaj. Sigurisht unë e prita për temën e pare, kishim do thotë vlerësimin e se situatës e rrët kësaj qeverie trevjeqare, pri që akuza më shumë në drejtim edhe kundër akuza sigurisht edhe arsujetime. Mirë po, sigurisht se qështje kryeministri, zëvendës kryeministrit, apo shtetë për gjithë do të vim në pikat në vazhdim. Filot me replika kundër replika. Lidhe me të pikjën e partë të juaj, se si e vlerësojmë këtë qeveri i trevjeqare të këti koalicionin, ne si Parti Demokratike Shqiptare, edhe se do të ndaja unë në di pjesë më vlerësimin tim. Në aspektin e eurointegrimeve dhe andërsimit në Republikës e Maqedonisë veriot në strukturat e NATO-s, në këtë drejtim kontribut të rëndësishëm dhe kryesor ka dhënë Partia Demokratike Shqiptare. Edhe atë, pasi Partia Demokratike Shqiptare edhe formalisht, më thonë, jemi pjesë e këti koalicioni, vetëm me të vetëmi në qëllim që procesi integruës në strukturat euroatlantike dhe antarësime në NATO të mos dëshojnë. Një gjë t'il, më thonë, rezikohi në vitin 2017, kur Alianca për Shqiptarët, më thonë, e la qeverin dhe qeveria mbeti me numra 60. Më thonë, si shpëtimtare, vetëm e këti procesi eurointegruës dhe këta qeverie ishte Partia Demokratike Shqiptare, vetëm me të vetëmi në qëllim që të mos dëshojnë, më thonë, ki rrugëtim euroatlantik i shtetit. Nërse në aspektin ekonomik apo të një vlerësim ekonomik nuk do të doja të theksoja se i përket qështjes në hapsirat shqiptare në më thë nuk ka ndonjë ndryshim ekonomik apo ndonjë ngritje ekonomike apo përmërsim të jetës e shqiptareve të në Republikën e Maqedonisë e Veriut. Dhe për këtë arsie mendoj se në këtë drejtim
dhe është kohë që BDI definitivisht të kalojë në opozitë. Dhe zgjidhja e vetme për këtë çështje është që në këto zgjedhje të jepet përkrahje forcës politike, sidomos Partisë Demokratike Shqiptare, e cila ajo ka dëshmuar veten e saj, sidomos në periudha që kemi qenë në pjesë të qeverisë, dhe atë ka shumë dëshmitarë në këtë drejtim, se në atë kohë është jetuar më mirë, ka pasur zhvillim më të mirë ekonomik dhe shqiptarët kanë qenë të përfaqësuar denjësisht në institucionet shtetërore. Kishi 3 minuta, keni hapësirë edhe 1 minutë e gjysë, nëse doni të shfrytëzoni. Mjafton? Replik, zotë Hyseni. Tendenca për ta cilësu doljen e Aleancës për Shqiptarët nga qeveria, si rrezik potencial për çështjet eurointegruese, unë mendoj se është e gabueshme, pasi ne ju kuptoj se nuk mund të flisni kundër partnerëve qeveritar, mirë po, akuzën e keni në vend gabuar. Akuza duhet bëhet të lojrat politike të asaj qeverie që u bët pjesë ju, pas nesh. Nuk mundet mrena ditës të ndrohen marveshet, duke i thyër parimet e marveshes me të cilën ne jemi inkuadruar edhe jemi bërë pjesë asaj qeveries. Partia Demokratike Shqiptare në atë periudhë paraqitet vetëm si shpëtimtare e proceseve eurointegruese. Me thënë edhe më pas ndodhi edhe nënshkrimi i marrëveshjes së Prespës dhe u ndryshua dhe emri i Maqedonisë së Veriut, e cila u hapi rrugën shtetit drejt strukturave euroatlantike. Për këtë arsye, ju në momentin që Aleanca doli nga qeveria, rrezikohej që të bie poshtë çdo proces eurointegrues dhe të binte qeveria, domethënë numrat ishin 60. Ne me sugjerim të miqve tanë ndërkombëtar, të ambasadave ndërkombëtare, ne bëm pjesë kësaj qeverie që proceset eurointegruese të vazhdojnë më te dhe ja rezultate që Maqedonia është antare e NATO-s dhe fillojnë, më thanë, janë edhe në procesin e fillimit të bisedimeve për antarësimin në Unionin Evropian. Po si kur mos ishte bërë pjesë PDSH në mënirë formale, pas taj të pjesë e kësaj qeverie, atë të gjitha këto proceset dhe të ishin të dështuar edhe nuk do të kishim asgjë në këtë drejtim. Fangderi, zëtë Edini, zëtë Hyseni, një minutë këndër replikeni. Matematikat numeratike, i pamë që qeveria i realizoj me arritjen e një marveshës, të stilit, asaj që ka punu ish partia udhëhecëse në kampin Macedonas, me amnestin e gjithë kriminelve të 27 prilit, një pjesët të madhe të tyre, dhe apet të mos u mëndoni që Aleancën për Shqiptarët, në koshë në në mëndojme është, po kjo është fakt. Po i kemi voturë. Fakt është. Po i kemi, a pet i kemi voturë. Gjatë, po sikur të rezikohet qeveria të binde dhe të dëshënë të gjitha proceset e eurointegruese, nuk do të ishin pjesë e NATO-s, nuk do të fillonin proceset e dimeve për në Unionin Evropian. Pse se merë një atërë edhe si dështim që asë një propozim nuk dhatë gjatë hapjes e kushtetutës? Qëfar propozimin do të jatë? Propozimin e zgjidhjeve për ata që juve ju votojnë, edhe Bashkimin Demokratik për Integrimin votojnë. Ne deshtëm jemi përfaqësues të shqiptarëve në këtë Maqedoni. Ne jemi... Qëfar propozimi konkret ju keni dhënë? Qëfar propozimi ju keni dhënë? Për cilat propozimi i bëtë ju si pjesë e qeverisë gjatë hapjes e kushtetutës? Dgjo, të pjesë e hapjes kushtetutës ishte qështje shumë delikate në moment shumë delikate. Edhe ishte qështje veç në ndrimit temrit, një qështje që ishte... Këto teza se ishte delikate, nuk ishte momenti, ishte ajo, ishte kjo, jemi të i kalu 18 vitë. Mirë, ju lutëm ti respektojmë replikat dhe kundër replikat. Kishit një minutë kundër replikë në replikën e... Ja thash, më thënë e bisedum që ajo ishe qështje. Apo e shpigu? Replik dikush tjetër? Jo. Atër, e një tapytje edhe për juve, zotëri Saini, si e vlerësoni pushtetin gjatë këtyre tre këtë qeverisje? Embarut. Embarut? Oke, atër, kalim në temën e dyte, do thotë me zotëri Loga prapë të ju, po vazhdojmë, me cilat veprime subjekti ju i krenohet dhe kërkon votën të këshqiptarët? Gjatë që të pytje e pare dhe i... 3 minuta prapë i keni. Po, gjatë të cilat e pjesa të pytje e pare, thashtë, për arsye se ne kemi qenë pjesë e qeverisë, edhe të arritura që janë bëtë gjatë saj periudhe, janë gjërat që ne krenohemi, vesh asaj edhe ideja për kryeministrin e parë. Një ide që duhet prapë i ftojmë gjithë partitë që ta përkrajnë si ide, pa ashtu edhe që ndrëmë pra saj ide, është ajo që për të nesërmen me këtë ide, të ketë barazi për gjithë, të ketë drejtësi, mos jetë drejtësi selektive, si thonë se gjithë kohës opozita thotë që ka drejtësi selektive, të ketë vende punë për gjithë. Në më thënë, këtë pjesë, ne me kryeministrin e parë, shqiptar, idem për kryeministrin e parë shqiptar, prapë u bëftis gjithë partive, edhe
në pjesën e kësaj, pjesa e krenimit, që ne cilën pjesë krenohemi, duke fillu nga kryetari par parlamentit, ligji i gjuhës, marrëveshja e Prespës, marrëveshja për shqinësit mirë me Bulgarinë, hyrja e Maqedonisë në NATO, hape negociatave me bashkimin Evropian, formimi një ministrie të rej, sistemet politikë dhe marrëdhënien ndërmjet etnive, avancimi i administratorëve, edhe shumë çështje tjera, cilat janë bërë gjatë mandati, gjëra për cilat Bashkimi Demokratik për Integrim ka drejt dalë përpara qytetarëve dhe të kërkoj vot. Gjë të cilën e ka dëshmuar brenda gjithë kohës, që fjalën që e ka dhënë e ka mbajtë edhe brenda gjithë kësaj periudhe, gjithë premtimet, një pjesë e madhe e premtimeve, se janë bërë gjithë punët, e thashë edhe parës, ka edhe punë akoma. Po pjesa më e madhe, duke filluar nga marrëveshja e Ohrit, është përmbyllur. Tani ne dalim në një nivel tjetër për arsye se ne kemi për herë të parë një kandidat për kryeministër, kryeministrin e parë shqiptar, idenë për kryeministrin e parë shqiptar, edhe ne nuk kemi më nevojë zgjedhim njërin ose tjetrin Maqedonës, po kemi kandidatin ton, edhe kjo është ajo që ne do të drejtohemi gjithë popullit edhe që ua kërkojmë votën gjithë popullit për këtë ide. Bashkohemi rreth kësaj ide, kemi kryeministrin e parë. Nuk është punë që nuk mund bëhet, bëhet edhe... Si mund bëhet? Si do të bëni? Po edhe kryetari i parlamentit kur u bë ishte punë që numrat BDI-ja. Kryetari i parlamentit zgjidhet në parlament. Po edhe qeveria zgjidhet. Në zgjidhet parlament ajo bëhet pjesë e marrëveshjes me koalicionin qeverisë. Po si do ta bëni kryeministin shqiptar? Hajde. Po qeveria ku zgjidhet? Me votë normale që votë i marrin gjithë, po në parlament. Mendon se do të homogjenizohen të gjithë? Mendon se Partitë Maqedonase në këtë rast do të homogjenizohen? Dhe do të zgjidhin. Ata duhet dalin nga komplekset e vetanë. Numrat janë se kjo është çështja e kjo ide e kriministëve shqiptar nga BDI është vetëm çështje rejtingi duke pasur parasysh duke pasur parasysh se gjatë gjithë kësaj periudhe 17 vjet sa jeni në qeveri rezultatet janë të barabarta me zero e tash mundoni që të gjeni një rrugë dalje, një rrugë zgjidhje dhe të manipuloni me njërë. Kjo është manipulim me opinionin asgjë të barabarta me zero. Falni zonë. Asgjë nuk përmendet çështje, ju më thon potencioni çështjen e një ministrie për sistem politik, po ajo ka funksionuar, zëvendës kriminist kemi pasë për çështjen e marrëveshjesore. Më thosh, është një çështje dikaster, asgjë. Atë edhe atë ka bërë Partia Demokratike Shqiptare 2006-2008 sektorin dhe shndroi në sekretariat për implementimin e marrëveshjes së Ohrit me zëvendës kriministër dhe me sekretar shtetëror. Përsa kjo çështje e ministrisë është vetëm ndrimi i emrit. Përmendet ligjin për administrat për nënpunësi shtetëror ose diçka tjetër, me çka do të avancohen kuadrat shqiptare që janë brenda. Unë punoj në administratë shtetërore 14 vite. Nuk di një kuadër shqiptar i cili është në një pozicion udhëheqës ose është avancuar gjithë kësaj periudhe. Të gjithë shqiptarët në administratë shtetërore janë në punës shtetërore, në punës bashkëpunëtor të ri, në nivelin e bashkëpunëtorit të ri, në sistematizimin e vendeve të punës. Po ky ligj është për atë është ai avancimi aty. A e dytë atë thuhet që nuk ka asnjë shqiptar në sektor? Shumë pak, për kinë është e vogël krahasim me atë që duhet të jetë. Shumë pak. Shumicën e ministrive dhe shumicën e institucioneve ku janë ndarë, numri i shqiptarëve për udhëheqës sektori, dhe më thënë në barës të edhe të kalkulatorit që ishte, një pjesë e madhe e të udhëzve sektorit, dhe më thënë, bas kalkulatorit janë shqiptarë. Se e thoni këtë gjithë, së është vërtet? Ke institucione në Republikën e Maqedonisë së Veriut që edhe përfaqësimi i drejt në aspektin e punësimeve nuk është arritur që duhet, e lene më për udhëheqës sektoreve apo të njësive. Një nga arsyet që ka artë ligji për administratën është që gjithë ata që e thonë... Ligji për administratën e kërkon Unioni Evropian. Ajo është në atë agendën e ligjeve të Unionit Evropian. Harmonizimi i ligjeve të legjislacionit të Republikës së Maqedonisë së Veriut me legjislacionin dhe aktet të Unionit Evropian. Ajo është çështje që patjetër duhet të bëhet. Mirë, po ju ne flasim për, më thonë që kjo, ju këtë që e theni, është çështje që të mendoni që do të bëhet. Duhet bëhet, më thonë, nuk është bërë deri tash. Kjo çështje e avancimit të kuadrës shqiptare. Por derisa jeni 17 vite, jeni 17 vite në qeveri, edhe avancimi i çështjeve, avancimi i shqiptarëve në administratë është në atë nivelin që ka mbetur prej 2006, prej 2004. Ka shumë institucione që gjithkohon, domethënë, vetëm për këta 3 vite që kanë shumë institucione që shqiptarët janë avancuar në 10 sektori, shumë pak ka. A dini raportin e nënpunësve shtetëror në proporcion me udhëheqjet sektor? Për momentin nuk e kam, po do të njëjtë për njëjtën gjë do të jetë biletë. Sekretarin shtetëror e keni në Ministrinë e Administratës dhe çështjeve informatike. Do do t'i keni ato statistikat, shef. Statistikat i kemi gjithë, tash unë për momentin nuk e kam, jo që nuk e kemi si parti. Larga saj, më thënë, unë si për momentin nuk i kam, po gjithë statistikat, për atë edhe për avancimit dhe për gjithë, gjithë atë të keni në debat të arsëm kërë tjetë, të keni gjithë bilet konkretisht për këtë pyetjen e saj. Po, ju falënderit.
Zotëri Seni, një minutë replik apo kërkon... Replik. Okej. Gjatë asaj, tha e cekët se ka akuza se drejtësia është selektive. Dhe ti mandati karakterizohet ajo një rast ku deputeti ju barës liste në zonën zgjedhore nr. 1, gjatë akuzave tona për mos votim të krye prokurorit Jovevski, talësht e me neve, edhe siguroj 61 vota, ta cekje edhe si fjalim, pale RPDSH, pale vizja ik, pa atë, pa këtë. Cilat ishin kushtet e juve për zgjidhjen e Jovevski, duke dit, duke ju orientu në ato se kush është ai. A e dini çka e karakterizon krye prokurorin? Ndrimi i lëndës për Almirin, ndrimi i lëndës për tret burgos nga lagja Dijon e Shkupit, të cilët akuzohen për vrasje mizore për një vrasje pa dashje. Këto dy, cilat ishin kushtet e juve për zgjedhjen e prokurorit, duke e ditur se besimi i shqiptarve në institucionin drejtësi është, mos ta thëmë, nërzer. Cilit ishin kushtet e juve për zgjedhjen e Jovevskit? Ju falënderit, një minutë përfundon. Në periudën e krye prokurorit, kur kërkohet për gjithë shtetin, u hap një debat që edhe ju e dini, ku i kështë kërkuar edhe nga stafet akademike edhe nga gjithë gjërat. Në momentin që erdhë si propozim, nuk ka pas që BDI ka bënë i pazarës në ndëgjët, në kushe ka pranu. Ideja ka qenë që nga gjithë propozime që ishin, ky ishte ai që i plotësoi kushtet. Edhe që u gjithë si një i kapshëm për t'i hecë për para procesë. Jo për bëndë i pazar, se bëdëja nuk ka bë pazar, mas një në, për ta bëmën, po për t'i hecë proceset duke pas nga puna e ti. Nësë nuk ka bë pazar, atëre nuk ka bë pashë përgjëzim? Në qofë se, dhe me thëmë, bëdëja, normale që e kam bështetë, nuk të ashtë jo, se ne e kemi votu, a jo po. A duhet në bëhë një përgjëzim për dy rastë? Për dy rastët? Edhe për vizionin tuj në punën e Jovevskit. Për të njëjtën gjë, ju keni pas vizion që keni edhe instanca të tjera, gjykatën e Strasburgut ku mund dorëzonin nëse mendoni se për jo nëse mendoni. Nëse mendoj unë faktet, jo. Se drejt e pjesë qeverisë zotri. Jo. Nëse keni me faktet, nëse mendoj unë kërkoj votën e shqiptarëve për ata. Mund drejtoni nëse keni faktet, drejtoni në gjykatën e Strasburgut. Po ti, fakte kanal, edhe atë fakte koi keni pa edhe ju. Po. Mirë, ju falënderoj shumë. Zotri Hyseini, e njëta pyetje edhe për ju. Do të thotë me cilat veprime konkretisht Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa do të kenë të drejtë dalin para shqiptarëve dhe të kërkojnë votën? Si rast konkret për atë se me çka do të dalim ishte konstruktiviteti jon gjatë mandatit qeverisës. Duke filluar prej 27 prillit edhe në atë rastin e vetflimit të kryetarit ton gjatë zgjedhjes së krye parlamentari, po, ne mendojmë se programi jon politik, i cili kap çdo sferë dhe çdo element prej te më e vogle deri te ato shtetformuese, mendoj se kjo do të jetë ajo pse qytetarët do të votojnë. Ne kemi edhe disa shembuj tjetër, e keni shembull Ministrinë e Kulturës. Ministria e Kulturës ka realizuar buxhet për shqiptarët në përqindje që deri tash nuk ka ndonjë. Dhe më thonë, është vullneti mirë aty. Dhe kur ka vullnet mirë, realizohen që është tje. Dhe, po ashtu kemi shembuj gjatë qeverisës tonë tre mujore, aqësa edhe ishim, ministri më i sukses shumë ishte zotri Taravari. Duke fillu nga kjo, ishte rasti konkret, një rasti simbolik, i një ambulante në një lokalitet të Shkupit në Araqin. Vullneti i mirë, për 24 orë u realizua ambulanta në fshatin Haraqin. Dhe pas daljes tonë nga qeveria, qytetërisht, nuk ishte interes qeverismo të ekziston ajo ambulanta aty. Do me thonë, qytetarët e kanë ndjeja ato se ne, duke lënonash qështjet e mëdhaja, fillimisht duhet të fillojmë nga ajo më e vogla. Ka çdo lokalitet të prekim çdo sferë të qytetarëve. Që çdo njeri prej atyre të ndjeti përfaqësum, të ketë zonë në atë se qëfar do të bëmë qeveria, qëfar do të propozon dikush që realisht se më falë po isha në atë se nëse keni dëshmi, kjo të regon një interes shumë jo serios dhe gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Nuk është interes serios. Vetëm le ta përfundon ju, keni edhe një minutë. Përderisa nuk prejkë
një përfaqësues politik i shqiptarëve, përfaqësues institucional, sepse ne duhet ta dim që ne nuk kemi shoqat humanitare, dhe dalin drejtorat ose zëvendës drejtorat që do të jenë pjesë e institucioneve gjatë qeverisjes së Aleancës dhe Alternativës, me donacione për sferën më të ulët, sferën e atyve që gjendjen ekonomike e kanë të ulët, ne duhet ta dim se rregullimi i problemeve shqiptare duhet bëhet në mënyrë institucionale. Jo në bazë vullnetit se sot mendoj se kjo do të bëhet, nesër mendoj se kjo do të bëhet. Po, faleminderit. Më mbaruat. Replik, 1 minutë. Po jesha them se ndëgjova që tha përmendi Ministrinë e Kulturës, mandej përmendi tash bën krahasimin e asaj se ju jeni edhe një pjesë në opozitë, ashtu? Po. Domethënë, se brenda Ministrisë Kulturës u ndrun 2-3 ministra, pat Zoni Taravari në periudën që ishte si ministër, nuk kam asgjë kundër, po ishte një periudhë shumë e shkurtë. Edhe për 100 ditë në vetë raportin së mbrënit, apse mandej dole dhe kandidat për deputet, për kryetar komunë. Në më thënë, nuk mund të aqyush një ministër sukses që më dikën që ta kështë e mbaru mandatin dherën fund, atër e zëshojmë tash me bashkin, për periudhë, asa për punën, asa për punën e, asa për punën e Ministrisë Kulturës, në Ministrisë Kulturës ka dhe një sekretar shtetëror që është shqiptar, po? Se nuk është vëshë merit e ministrit, po është edhe ati sekretari shtetëror. Për 18 vite, për 15 vite tjera, sa vjetë keni pas sekretar shtetëror në Ministrinë e Kulturës? Dhe sa është ndarë bugjeti? Pompoziteti asaj që jepni ju është ndarë bugjeti... I lutë. Pompozitetin asaj që jepni ju që ministri... I lutë. I partis... Ju sekretari shtetërore keni pas edhe para ministrit... Koalicionit të se diri dje shashe që atë ministrë, e sot i një bëmë koalicionit dhe matë, do me thanë, ju e keni shashe... Së në paradjikon të përmendimin të? Jo, së paradjikon të përmendimin të, nuk kam si parti, unë së pashi si mendimi ju. Kur? Gjeje një fakt që i kemi shafë? Ministrin përparshmin, zëllin Asaf, keni thanë, keni pas shmas, merit fondet e ku e di ku takimi me këta, me ata, këte keni pas, këte keni pas. Ta që ndosha ka nëshu... Gjeje një fakt. Mirë. Shumë gabim është kjo sjellje e ju janë në raport me këta. Ju lutëm, vetëm të shfrydzojmë një minutë kur ta keni replikën dhe kundër replikën. Zotja Dini, kërkuat replikë, apo jo? Atëherë, e njëta pytje edhe për juve, në thotë me cilat veprime Partia Demokratike Shqiptare krenohet dhe do të kërkon të votën e Shqiptare. Tre minuta, ju lutëm. Partia Demokratike Shqiptare është partia më e vjetër në pluralizmin politik në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe partia më... ma me koncept të qartë në lidhje me atë se çfarë prezanton para qytetarëve dhe çka kërkon nga në lidhje me atë për të kërkuar votën e tyre. Ne si Parti Demokratike Shqiptare, domethënë në këto zgjedhje parlamentare konkurrojmë domethënë me platformë të qartë pragmatike e cila bazohet në dy shtylla kryesore. Dy shtyllat kryesore të Partisë Demokratike Shqiptare, të cilat ne i prezantojmë para qytetarëve shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, janë shtylla politike dhe shtylla ekonomike. Shtylla politike e Partisë Demokratike Shqiptare ka të bëjë me çështjen e demokracisë konsensuale, i cili duhet të instalohet si një koncept mjaft i rëndësishëm në sistemin juridik të Republikës së Maqedonisë së Veriut, me zgjedhjen e një kryeministrit, zëvendës kryeministrit të vetëm shqiptar me të drejtë vetoje, i cili do të kujdeset për ndarjen e drejtë dhe proporcionale të buxhetit të Republikës së Maqedonisë së Veriut edhe në hapësirat shqiptare. Që do të thotë se nga buxheti 5 miliard euro i shtetit që miratohet çdo vit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, tek shqiptarët arrin shumë pak, shumë një përqindje vogël, 300-350 milion euro investime. Dhe për këtë arsye, më thonë kjo është çështja edhe pse kërkojmë zëvendës kryeministrin e vetëm shqiptar me të drejtë vetoje. Nësa çështja aspekti ekonomik, edhe gjithë këto procese të përfundojnë me instalimin e parlamentit dy dhomash në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe atë dhoma e parë apo dhoma e kombeve që do ta quajmë dhe dhoma e dytë do të jetë dhoma me emrim senat apo si do të quhet, ku do të jetë përfaqësimi i drejtë i numrit të deputetëve dhe vendimet do të merren me konsenzus. Ndërsa çështja tjetër është ka të bëjë apo koncepti tjetër i platformës ka të bëjë me pjesën ekonomike. Do të thonë pjesa ekonomike e platformës së Partisë Demokratike Shqiptare ka të bëjë me sjelljen e një ligji të posaçëm apo ligji special për investimet të kapitalit të huaj në Republikën e Maqedonisë së Veriut. E ki ligj, më thon, do të sillet dhe do të garantohet të gjithë investitorëve të huaj një luftë ashpër për kundër korupcionit dhe një luft e ashtë për kundër krimit të organizuar në aspektin e investimeve të huaja në vend. Dhe në këtë mënirë mendojmë se do të mund të ndikojmë drejt për së drejti në zvoglimin e numrit të papunëve dhe në zhvillimin ekonomik të zonave shqiptare dhe hapsirave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Një falënderim shumë, replika nuk keni. Zotri Seni,
mbaruat, po, keni mbaru me pjesën e dytë? Okej. Okay. Atër shkojmë me pikën e tretë, cilat janë sigurisht e dërnë gjatë kësaj kohë, keni pas mundësi, zotri Loga, dilni të vizitoni vendbanimet shqiptare, realisht, a keni definu ju si subjekt politik se cilat janë kërkesat më vitale të shqiptarve? Në 3 minuta gjatë debatit të cilin e keni pas me shqiptarët, cilët kanë qenë ato nevojat thelpsore të cilat i kanë shprej qytetarët ndaj qeverisës ose subjektit tuaj politik? Duke pas situatën në fundit që është krijuar, kemi një periudhë që është një tampon zonë nga muaj mars deri tash. Ne dje kemi fillu fushatën gjithë partitë dhe ka qenë edhe ajo pjesa e lëvizjes që s'kemi mund pasim kemi për shkak të pandemisë, po në takimet që kemi pas edhe në kontinuitet me qytetarët, ne kemi një disa shtylla të cilat me programin ton kryeministri në ditët e ardhshme, ose që nesër do t'i shpalosë gjithë programin, edhe piket në bazë të kërkesave të qytetarëve. Ne i kemi përmend pjesën e asaj në kongresin e 4 që ishte në dhjetor, ku janë 5 pikat edhe 5 shtylla kryesore për këtë që i shohim si kërkesë të edhe që ne duhet i realizojmë, ku mbi të gjitha vjen vendi i barazisë, vjen drejtësia, vjen vende pune, cilësi jete dhe rinia. Do të thënë këta janë çështjet edhe pikat kryesore edhe sinë që popullatën takimet që kemi pas kërkojnë këta, do të thënë kanë rrumë është cilësi jete, jetë më të mirë, vende pune për gjithë, dhe që ne si bashkim demokratik për integrim, duke fillu nga zonat e lira ekonomike, ku kërkohen, ku janë të hapme, do me të kemi edhe të Strugës, edhe të Kërshovës, edhe të Likovës, edhe këtë komplet, në atë pjesë për zhvillumën e çështjen ekonomisë, që të mundet edhe të rritë të vinë punën atje, jo edhe të rritë, po konkretisht edhe ata cilët janë profilizumën për drejtimet saktume, të mund të vinë të punsohen ato, në ato vende që t'jenë të mesin këtu. Njërë është këta. Edhe nga shumë, pra të thashe, kjo periuda e nga marsi dheri tani, ndoshta, e ka ndryshu shumë konceptin asaj se qarë mund të kërkojnë qytetarët në gjë që ne. Pra të thashe, kryeministri, kandidati për kryeministër, kryeministri i parë shqiptar, kur të shpalos programin e ti, do t'i japë gjitha ata, se neve, pra të arsye kemi lënë që kryeministri të shpalos edhe gjithë kërkesat që ne i kemi grumbulluar. Në platformën të ujë politike, ato 4-5 pikat të cilat 5 pikat të cilat e keni shënu, janë edhe kërkesat të qytetarve. Mund të na elaboroni ato shkurtimisht? Në më thonë të pjesa e drejtësi për gjithë. Gjykata e lartë e barazis, hetimi i diskriminimit në nivel qytetror. Atë që kemi në sipik. Vetingu i detyrushëm për çdo politikan. Këta e kemi kërku një gjë që BDI-ja e ka nisë si proces edhe e kërkon për gjithë. Do më thonë, qëfë gjyqësar, qëfë funksionar qytetror, ku dhe jetë një mjetë shumë i fuqishëm kundër korrupsionit dhe nepotizmit. Kjo do vazhdoj me një komision pavarur, e cili do jetë i kontrolumun duke pasë që tjetë i kontroluar nga mekanizmat, jashtë që mos kënë lidhje me politikën ose me sistem, tjetë një i pavarur, ku do bëjt do me thënë qofë integritetin e tynë, qofë edhe të hetoj gjithë pjesën e tynë. Dhe raport publik i obligushëm 6 mujor i këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurorve në luftën kundër korrupsionit dhe bardhësve të funksioneve. Mandej kemi çështjen ekonomike, që e thash, do fillojmë programin me masa ekonomike për të kryer të paktën një rrok për çdo familje, edhe ata që nuk e kanë, mundemi në atë pjesë të shumë. Zero tatim personal për 3 vjetë për çdo person të punësuar për herë të parë në moshën 35 vjeç. Një stimul për të rritë, që të mundet hapin të fillojnë një biznes ose zero tatim fitim për 3 vjetë për çdo vetë punësuar në moshën deri në 35 vjeç. Ta janë disa pika që, pra të thashë, gjithë qështjen, edhe qështjen e elaborimit ekonomik, edhe kërkesat e qytetarëve, edhe atë që shohim që kërkon tregu, do e bëj kryeministri, po unë vetëm po jap disa në pika të shkurtër. Jetë më të mirë për të gjithë. Vendosja një orari fleksibil të punës gjatë javës dhe mundësi për gjysmë orari punë ditën e premte. Këtë e kemi dhënë edhe para gjë që është prit shumë mirë nga qytetarët, se këtë e kemi në kërkesë nga qytetarët, edhe nga të punësuamit edhe nga gjithë, kur e kemi dhënë si ide, kjo është ka dalë fakt nga qytetarët. Zotri Loga, këtu du të përfundojmë një minutë replikë, zotri Adini. Qytetarët, qytetarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut kanë shumë nevoja. Kolegu i përmendit qështjet, do të filloj për asaj
pika që e përmendit drejtësi për të gjithë. Me thonë se këto 17 vite sa kanë qenë pushtet, s'pas ka pas drejtësi për të gjithë, thonë drejtësia pas ka qenë selektive. Drejtësi për të gjithë vetin, do më thonë që të bëhet ajo që... Edhe duke pasur parasysh se sa ministra shqiptarë, më thonë, kanë udhëhequr me dikaserin e drejtësisë, më thonë, nga vazhduaja vazi i vjetër i ndikimit politik në drejtësi. Do të thonë çështje që edhe për atë arsye jo rastisht e përmendën se BDI definitivisht duhet të dalë në opozitë, shqiptarët në këto zgjedhje duhet që të zgjedhin opsionin i cili është më i përshtatshëm për të udhëhequr me pushtetin. Kjo është mirë edhe për BDI-n, por edhe për të gjithë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Definitivisht përmendën çështjet që është dashur të bëhen shumë më herët, ato i tash i përmendin se kriministri i ardhshëm shqip, kriministri shqiptar që do të vijë, do t'i prezantojë para qytetarëve. Në një çështje që është dashur të zgjidhen 17 vite të pushtet, 10 vite me vëmëron, 6-7 vite me nëse dëmonë, më thonë, këtë drejtime nuk është përnu asgjë, më thonë, 6 gjonë është me e bonest. Është e vetë mja partijë politike që në 7 palë zjedhe në premton zirtarizimin e gjuhës Shqipe. Nuk e di se sa herë do të zirtarizohet gjuhës Shqipe. 7 herë është vetëm është potencu kjo. Duke pas parasysh, zëtë një, dëmë thonë, drejtësi për gjithë, lidet me qështjën e vetingut. Është qështje që ne kemi kërku veting për gjithë funksionarët. Qoftë ata gjyqësorë në funksionarët e lartësor, gjyqësorë, prokurorin, për gjithë botën. Drejtësi për të gjithë nuk kupton drejtësia, është term juridik që përfshin çështje shumë më të rëndësishme. Zotëri Dini, kisha kërkuar që të respektohet një minutë kundër replikë. Në idenë asaj që thoni, unë për atë ju them që vetingu është drejtësi për gjithë. Që do të thonë deri dje, nëse dikush ose sot llogaritet si paprekshëm se është gjyqësor ose është dikush tjetër, me këtë, për ato themi ne që drejtësi për gjithë, edhe ai që është gjyqësor, edhe ai që është prokuror, edhe ai që është një institucion të lartë shtetëror që udhëzohet, për gjithë të jetë e barabartë. Kjo është ideja e drejtësisë për gjithë. Nuk është ideja e drejtësisë për gjithë se nuk i kanë drejtat. Asaj përket ligjit të gjuhës, po thash, është çështje që u mbyll. Avancimi aty ka filluar vitin 2008 me miratimin e një ligji. Është një ligj me shumë tmeta. Për zbatimin atë ligjit duhen shumë mjete financiare që shteti duhet të siguroj. Agencioni për gjuhën është duke punu, ende nuk e ka marrë veten si agencion, nuk funksionon. Derisa të marrë ti marrë hapat e tij. Në për çdo institucion duhet bëhen punësime të reja për kthis. Më thonë edhe sot e kësaj dite thuhet ligji për zyrtarizimin e gjuhës shqipe, më thonë është sjell ai ligj, dërsa në për institucione ke shumë institucione që përgjigjen më thonë vetëm në një. Konsolidon, është një fasa dhe kur në fillimin e parë, kur në bazë vitit 2001, kur 2002, kur u bë sekretariate, kur filloj marveshja e Ohrit, nuk u bë që u bë për një vjetë. E normalisht që është një proces. Tash, bësh një ndryshim... Që proces 20 vjetë? Marveshja e Ohrit është dash për 4 vjetë, dimë blimë bësh një ndryshim rënsor të kësaj natyre, ju besoj në institucionin ku jeni, e shihni një dhe vetë. Nuk e din çfarë institucioni jeni shtetëror, po e shihni duke fillu vula gjaja e parë që ndryshuan gjithandaj memorandumet të gjithë. Domethënë një fazë është bë. Një pjesë e institucioneve, kër i kam përkësysit, ata vazhdojnë, fillojnë, po nuk janë dalë asë një drejtën për ta bërë. Se për para ndoshta kishe disa defekte, po nuk janë dalë drejtën. A më thanë edhe ti si gjitarë ke drejtë që është kërkësh në gjuhën Shqipe dhe ka drejtë që ta këtëri. Po, mirë zotri Loga, një minutë replikë zotri Hyseni. Për atë qështën e vetingut, që e cekni edhe e promovut një periud shkurt para shpallje së zxedheve ose para dërzimit të mandateve, si e mendoni ju qështën e vetingut kur? Ju i keni zgjedhë krye prokuror për 18 vitë. Ju, kemi ndëgju këtë, besoj që i keni ndëgju edhe ti, si i zgjedhë një ju gjyqtarë? Se një zgjedhë e gjyqtarit atë të qonë në parajs apo në ferë. Ju po thoni se drejtësia është katastrofale në raport me shqiptarë. Edhe drejtësia për të gjithë është një term që i kopë shumë... Nuk e thamu që drejtësia është katastrofale në raport me shqiptarë. Ju e thoni, përfasus të ju i politikë e thoni këtë, nuk e thamu... E themi këtë shqiptarë se ashtu është, ashtu e ndjejmë vetën ne si shqiptarë në këtë republikë. Mirë po, nga ona tjetër, kur e keni plan ju të mirë një përgjëtësi për atës se 17 vite nuk keni sjell asë një pikë drejtësie për shqiptarë? Ju e kemi, e ju i keni gjitha rastet e mundume, janë në periudën kër ju keni qenë pushtet. Sa keni kërku përgjëtësi për rastet e mundume? Edhe u desht një ndrimi qeveris të partnerit Maqedon të qeveris që fillon hapja e një qështjes që realisht gjysa atyme asë nuk janë të egzu lirin. Mirë po, kompenzimi për ato vjetë është bëme një qmim që shara. Mirë, zotri Hyseni, një minut kundër replikë, zotri Logan. Të qështje e drejtësis, ju thash, nuk mund të hynë në vendimet e gjykatës për të interpretu. Në aspektin e asaj që vendimet e gjykatës...
Për atë e kërkojmë edhe çështjen e vetingut. Këtë që e thonë ju, edhe ka e pjesa e vetingut që kërkohet. Do shihet edhe efikasiteti, edhe cilësia aty. Edhe këtë, për këtë arsye ne kërkojmë. A këtë që e thonë se si u bë? Një formë tillë keni jo më larg se në Shqipëri, ku bën një veting, edhe vazhdon akoma. Edhe ata kanë shtet mos më tepër se sa ne, jo mos më tepër, 100 vjet shtet festuan para 8 vitesh. Domethënë që janë procese vendet tona në Ballkan janë procese që duhet t'i kalojnë. Duhet t'i kalojmë, domethënë pa dëshirën e ju, po duhet t'i kalojmë. Jo, nuk është pa dëshirën. Është domosdoshmëri. Është domosdoshmëri. Kërkesa e domosdoshmëritë edhe kushtet që i keni nga Bashkimi Evropian, procese eurointegruese. Ne kemi filluar bisedimet për antarësinë e nuk e hekëm atë ashtu. Jo, ne kemi si pikë. Po ishte në dorën e juaj, jo, ajo do të vazhdoni në mënyrë. Ne e fillum çështën e vetë. Si keni zgjedh gjykatësin? Ne e fillum çështën e vetë. Po të ishte në dorën e juaj të zgjidhni sa do të duhej të ishte vetingu apo jo, ne ju dëgjum shumë mirë se si vendosën në gjukatës, nëse është në dorën e ju. Bashkimi Demokratik për Integrim e ka njësë qështën e vetingu nga zjetët e 2016-ës, gjatë që filloj, e kënë programin e vitit 2016, në 2017-ën, Bashkimi Demokratik për Integrim kërkot e veting e ka kërku disa herë, është ka dalë disa herë edhe në parlament, edhe në foltorët parlament e ka kërku deputet, qështën e vetingu për gjithë. E dini sa voluminoze e keni programin e vitit 2016? Po, nëse e cek programin e vitit 2016, sa përqentat i programit keni realizu? Një pjesë e madhe e programit është realizume. Cilën pjesë? Një pjesë e programit, duke fillu, çdo herë në ciklet zgjedhore ne që kemi ndalë me program politik, pjesa ma e madhe, se në atë pjesë, ke një pjesë të realizume të programit, pjesën e realizume prej përparshmeve. Në qofë se e shef si libër i madhe, është okej. Të një pjesë e ke, këta e kemi premtu, e kemi bë, u tha u bë, ma ndej vjen pjesa e programit, që ne duke i pa edhe mundësit edhe gjërat reale të programi mision edhe vizion ka qenë ajo që për çdo gjë të ketë edhe për mandatin tjetër. Normale është, se është normale për arsyen se këtë që ata... Proceset e fillume, e kuptoj që duhet vazhdojnë. Mirë po, nga ona tjetër, sa procese janë përfundime si për nëse ato e analizon. Sa procese i kini premtu e asë nuk i kini fillu. Poliklinikën në Saraj, e premtut. Poliklinika në Saraj... Investimet në spitalin e Tetovës, spitalin e Kërqovës. Spitali Kërqovës njëni është në gjendje katastrofale, tjetëri është askun. A sa vite e premtuat? Qështja e pandemisë që në ndodhi, fatkeqësisht, neve nga tregoj që ne kemi posën, jo interes kemi posën për këto që i keni premtu, që 18 vite. Ne nuk kemi kapacitet ashtë madhë që në një zonë, me në një spital, si kur qenë, si në shkup, të trajtojnë gjitha, aj numër, tash jemi të e pakër. Mirë po, nuk do eshte të vje puna që pandemijat në kuptonë se sa mrapa jemi në aspektin shëndetso. Shka të presim ne, presim fatkeci tjera që na ti ndim lëkurën to, që pas taj ta shif një ju se sa të dështu njeni. Mirë, dhe të shlova? Kur tani për dëshumë, duhet keni parasysh se atë mua betë dëshim duhet të bazoni dikun, një e para. A këtë që e thua që është të një shëndetësisë e gjitha senere, ne, si BDI, kemi të tofë ke qëndrën klinike që është, që u bëhë në qëndrën klinike, me objektet e reja që u është bëhë si qëndrë. Ka punë për të bëhë, duhet shtë spital i ri, basa sa që e thonë një që duhet shtë spital i ri. Brenda qëndrës klinike që është qështjen e spitalit është premtu, e vërtet është gjë që është në proces për të bë, për shka që qështje pronësore, gjë e tjera nuk mund bët, e njëta gjë ndotë edhe në stru. është premtu për spitalin, ka qështje pronësore, janë njësa procedura që janë kogjatë të rëndë, nërsa përsa investimeve tjera që janë njësim. Vazhën, qështje e rrugës që është Kërqof, Struk, ka hasë në shumë vështirësi gjatë periudës që ishte qoftë me teren, qoftë personat që kam pas, do me thënë, një nga ta ishte edhe akuzum, edhe për atë arsye u ndalu puna, se derisa të vite tjetë, do me thënë, janë që duken, po punohet në rrugën atyre, po janë qështje afateve që kanë kalu më gjatë. E rruga për këtë qoftë? Për këtë... Tuk e marë parasysh se e ceke. Po edhe, ju e dini se mangësia ma e madhe është aty, se ajo është për ohër. Ka edhe dalën për sru. Sa është planifiku investimi për rrugën
për edaljes rrugës. Lidhet me rrugën direkt me çaftanën, domethënë te pjesa e Trebenishës lidhet me rrugën. Sa është planifikuar investimi në atë rrugë? Po ajo e njëjta rrugë është. Po e njëjta. Dy qendra turistike. Me një dallim të vetëm. Dallim etnik. Nuk është e njëjta rrugë. Në investimin, në buxhetin e ndarë për atë rrugë, nuk është e planifikuar rruga prej në daljen për Ohër e njëjta deri për daljen në Struk. Kulturore dhe UNESCO ishin ata që ndalin. Edhe çështja që duhet zgjidhur. Po kjo është fakt që ministri ju ishte i kulturës. Spitali i Tetovës, qendra klinike universitare është bërë në kohën e Partisë Demokratike Shqiptare kur ka qenë pushtet vitin 2006-2008. Dhe prej asaj periudhe në spitalin e Tetovës nuk është investuar asgjë. Duke marrë në aspektin edhe në aspektin kadrovik edhe në aspektin e masave tjera që apo kushteve tjera në kuadër të spitalit. Këtë gjë fatkeqësisht më thon vetë pandemia ajo që na ndodhi në këtë periudhë që është duke na ndodhur, tash bërehen ato problemet, ato mangësitë që nuk është investuar asgjë në spitalin e Tetovës, për shkak të numrit të infektimeve që ndodhin dita ditës. Partia Demokratike Shqiptare gjatë gjithë kësaj periudhe së pandemisë ka qenë vetëm një parti politike e cila ka reaguar mbi 35 konferenca për shtyp në këtë drejtim. Kemi bërë propozime të ndryshme, sidomos propozimi i konkret i Partisë Demokratike Shqiptare ka qenë që spitali i smundjeve për mushkërit në Lezhë të bëhet në një qendër që ku do të trajtohen të smurit apo të infektuarit nga COVID-19. Mirpo një gjë e tillë nuk u bën, ndërsa sot ka informacion se në spitalin e Tetovës gjendja është alarmante. Me thënë nuk nga pacientë infektuar, nga mungesa e kushteve brenda, nga mungesa e kuadrave, i gjithë spitalit e Tetovës ka vetëm një infektolog apo vetëm një epidemiolog. Me thënë kjo është çështje alarmante. Dhe me thënë kjo tregon se prej kohës, prej 2008-s nuk është investuar në këtë drejtim asgjë, përveç se kur është shpallur si qendër klinike universitare nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare, e më pas, me thënë këtë drejtim nuk është ndryshuar asgjë. Ju falënderoj shumë. Zotëri Hyseni, e njëta pyetje edhe për juet, në të cilët janë kërkesat më të nevojshme të shqiptarëve, të cilat i keni detektuar gjatë kësaj kohe dhe kuptohet keni dalë edhe me një program të cilët do të ofroni para qytetarëve. Ne fatmirësisht them para kohës pandemisë patëm një vizitë gati se në çdo vend lokal, prej në Likov deri në Struk. Kryesisht qytetarët i kishin fatkeqësisht ndodhë që ende jemi në nevojët elementarë. Në shumë takime ne kemi bisedu ende për kanalizim, ndryqim, rrugë të prishura, rrugë që investimet janë, mos ta them, po i kanë te kalu 20-30 vjetë. Gjatë hartimit programit ton, normal, në shqyrtimin e ankesave që i patëm, ne patëm edhe një shtes gjatë hartimit të programit, ku patën mundësi çdo qytetar online të dërgoj idet e aty. Realisht, kemi qenë shumë të knaqëm pasi që kanë lindur shumë ide gjatë hartimit programit, po kemi pasur edhe shumë propozim për konkretisht nevojat e aty. Unë fatkeqësisht si drejtime që më shumë të shqiptarë të cilësojnë si të dështuar ose nuk kanë besim ata, është arsimi, është shëndetësia, mirë po kryesoria është drejtësia. Çdo qytetar nuk ka besim në këto tre institucione. Realisht, në tre institucionet kyqe të shtetëformimi. Në arsim, vërejtjet janë se është e politizua, kushtet janë katastrofike, investimet e vetmet, një rast konkret e keni qajirë, investimet bëhen prej prindve. Prindi detyrohet që fëmijës vetë në përmjet parave që ja jep ati, a i të pagun sigurimin, të pagun gjendje në shkollë, ose ndo një intervenim të vogën në shkollë, mirë po këtu ka arrit deri në atë pikë që biznesmenët në qajrë kanë arrit deri në atë pikë që prej vullnetit të mirë investojnë për shkollë, ose nuk mundën më të tolerojnë faktin që fëmijët e tyre mësojnë ato shkollë. Në aspektin e shëndetësisë, ishte kogja një problem që e cilësun se trajtimi nuk është i njëjtë. Varësisht për asaj se kush je, i kujt je, ose kënd e njef, kënd nuk e njef, edhe ashtu e merë edhe trajtimi. Që realisht është një vrejtje shumë e madhe duke e di se për ato ne gjithë kemi nevojë. Do vje momenti, çdo njeri prej neve do të prekemi në ato se qoftë personale, qoftë e dikush me jafër, do të prekemi nga nevoja për shëndetësi.
E jo çdo kush njeh dikën, jo çdo kush ka mundësi t'i paguajë këto. E sa i përket çështjes drejtësisë, besoj që çdo njeri e pineve e di që 17 vite nuk ka vullnet të zbardhë në rastet e montuara që çdo mandat po e cilëson nga një rast i montuar. Ne shqiptarët kanë krijuar një bindje gjithë kjo duke u bazuar në atë se gjatë bashkëbisedimeve. Shqiptarët kanë krijuar një bindje se çdo ndrim i qeverisë për shqiptar është një rast i ri. Po, ju falënderoj shumë. Replikë keni? Jo. Nëse nuk ka zotria Alini edhe njëta pyetje edhe për ju. Sigurisht keni pa, keni nxjerr edhe programin të cilin pak e elaboruat. Cilat janë kërkesat më të nevojshme për shqiptarët në këto momente, në këto zgjedhje? Ne si Parti Demokratike Shqiptare në kuadër të partisë kemi edhe organe ekspertësh, më thonë kemi persona ekspertë të cilët gjatë gjithë kësaj periude janë marrë me çështjet dhe me problemet e qytetarëve. Para praktikisht, më thonë, para pandemisë ne kishim, kemi filluar edhe më herët, më thonë, prej në 11 muaj me takime të drejtë për drejta me qytetarët dhe në ato takimet kërkesat janë të mëdhaja, si në çdo aspekt të jetës shoqërore, si në infrastrukturë, si në arsim, si në kulturë, si në sport, si në shëndetësi, në ekonomi, domethënë. Unë në fillim e elaborova platformën tonë, të cilën e kam përgatitur, domethënë, është përgatitur në bazë të kërkesave të qytetarëve. Të gjitha ato kërkesa, të gjitha ato nevoja të cilat janë enorme, janë shumë të mëdha dhe të domosdoshme, janë të inkorporuara në kuadër të kësaj platforme. Komisionet në kuadër të Partisë Demokratike Shqiptare, si komisionet e çështjeve të ndryshme, i kanë detajizuar, i kanë analizuar shumë në mënyrë profesionale dhe janë të inkorporuara në kuadër të platformës. Dhe mund në fillim e potencova të dishtilla kryesore, më në qështja e demokracisë konsensuare, më në qështja politike dhe qështja ekonomike. Qështja ekonomike në farë mënire, kështë në parimisht dhe në mënire generale e arsjetova. Nërsa, përveç asaj, në kuadrë të kësaj platformës tonë janë të përfshira edhe problemet e cilat kanë të bëjnë në shëndetësi. Më thonë, qështja e pandemisë ishte një fatkeci e cila na tregoj se më të vërtet shëndetësia dhe investimi në sistemin shëndetësor në Republikën e Maqedonisë së Veriut është zero. Dhe përpos kësaj, edhe zhvillimi ekonomik, dhe më thonë, i shqiptarë sidomos në pjesën veri perëndimore dhe në pjesën perëndimore të Maqedonisë së Veriut është në nivel katastrofal. Çështja e infrastrukturës, çështja e investimeve në kulturë, në sport, dhe për këtë arsye mendoj se vetmja zgjidhje në këtë drejtim është që në këto zgjidhje të mobilizohemi dhe për krahet të jepet një program i cili jep zgjidhje për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe për shqiptarët në veçanti në kuadër të këtij shteti. Zgjidhja vetëm është platforma e Partisë Demokratike Shqiptare për krahje kësaj platforme dhe mendojmë se në këtë mandat që do na parapri 2020-2024 do të mundohemi maksimalisht që të gjitha ato problemet të cilat janë të mëdha të zgjidhim dhe të sillim një jetë më të mirë dhe një zhvillim më të mirë ekonomik në këtë shtet. Ju falënderoj shumë. Replika nuk ka. Kalojmë pra në temën tjetër, zotëri Loga, cilat janë disa pika prioritare të cilat do të realizoni në 100 ditën e parë? Një si pikë kryesore dhe si gjë e parë në 100 ditën e parë të qeverisë, do të jetë rimëkëmbja ekonomike nga situata e krijuar e COVID-19, duke pas parasysh që dhe me thënë, kjo është vesh nga aspekti ekonomike dhe të kjo pjesë do fokusohem, duke pas situatën si është aktuale, se nuk kryeministri i parë shqiptar kur do vinin, 100 ditë e parë, do merret një pikë spari me këtë, po plus edhe me gjëra të tjera. Dhe me thënë, kjo pjesë kemi parë një më tepër të shkojë paketë ekonomike, se thashë, dhe me thënë, gjithë që është do jenë të periuda që vjenë, basaj do jetë kryeministri gjerën e parë që do merret me çështjet ekonomike, duke pas edhe për çështjet tjera që janë mbrapa. Do me thënë, dojetë rimëkëmbja ekonomike, do me thënë, pas Covidit, ku aty parashivet pagesa për gjithë obligimeve 3 muajt parë, nga institucionet shqetërore ndaj sektorit privat dhe për punë të realizuar, akcimi të vëshës brenda 30 ditëve të sektorit privat, rishikimi budgetit dhe realokimi mjetëve në projekte infrastrukturore kapitale që janë në realizim, nivelizimi të vëshës hyrëse dhe dalse në sektorin e gastronomisë dhe utilerisë, gjë që pritet për, do me thënë, lirimi janë kondacioneve nga tatimi personalit dhe tatimi në fitim për realizuset e veprimtarive vetanake, këtu një zyrtarit e... Në më thënë, këtë pjesë, nërsa për pjesët tjera, se qarë do jenë në gjithë, pra të ju thashë ditët në vazhdim, besoj këta ditë, sot nesër do jetë, do dalë kryeministri, kandidati për kryeministër, kryeministri i parë shqiptarë, që do japë gjithë platformën, gjithë konceptin, edhe për ato prapë të u themë që bashkojme ndaj saj ideje, ndaj saj platformën, ndaj ti koncepti, edhe bashkë, ka
kandidati për kryeministër, kryeministri i parë shqiptar, do jap të gjithë aftësinë të fokusuar në realizimin e kësaj ideje të cilën po. Replika keni? Jo, atër zotri se një të apyqe edhe për ju. Do thot cilat janë prioritet, mbrëmë lideri juaj potencojit diçka rrëth pajisjes e në shtetësive për qytetarët. Urnoni. Si plan primar i Koalicionit Aleansa për Shqiptarët dhe Alternativa, janë dy problemet kryesore që realisht anash spektrit të pandemis, janë shumë një problem që nuk ke logikisht që t'japë përgjigje gjatë ankesave që kemi pasë. Êshtë e vërtet se kryetarit mbram në kampanjën promovuse e ceki si rast. Mirë po ajo bazohet në ato se qëfar qytetarë në kanë kërku. Realisht, në bazë të statistikave të brendshme që i kemi rreth 20-30.000 qytetarë shqiptarë nuk kanë në shtetësi dhe kanë problem me dokumentet e përfitimit të atyre. Mirë po, çështja tjetër, të cilën do të fokusohemi në 100 ditën e parë, është hapja e çështjeve që ka një tendencë që po cilësohen të mbyllura. Këto çështje, sikur rasti i Almirit Vogël, rasti i vrasjes që ndodhi para 2 viteve dhe dënimi drakonik që ju ndodhi tretrive shqiptar, rasti i Monstra, rasti tjerë që cilësohen si të mundtuar, se ku ka dyshime se to pa tjetër se duhet këthejë në rëgjikim. Që një herë për gjithmonë shqiptarë të ndjenë vetën si kur qytetarë të cilet në gjyqë do të shkojnë me emën bë emën të ti dhe nuk do të cilësohet që qytetarë i dorës dy. Nëse nuk ka replikë, zëtë redini edhe një të apytje për juve, prioritet do thotë qka do të keni në 100 ditë e pa. Duke pasur parasysh situatën dhe të cilën jemi dhe duke pasur parasysh se gjithë kësaj periude shteti, në më thonë, Republika Maqedonisë Veriut dhe Qeveria e Republikës e Maqedonisë Veriut kanë funksionuar në një gjendje të jashtëzakonshme dhe ne si Parti Demokratike Shqiptare dhe gjithë kësaj periude kemi qenë edhe shumë aktiv në këtë drejtim duke apeluar, kërkuar, sugjeruar masat të ndryshme. Ne si PDSH dhe duke pasur parasi se përmbjesh para lajmërohet edhe një hof i këthimit pandemisë edhe pse jemi edhe në atë periudë. Ne si PDSH të përqendrohemi në investimet në shëndetësi, në sigurimin e kushteve për spitale, sidomos në pjesën e shqiptarëve në Tetov, Gostivar, se duke pasur parasysh se gjendja e spitaleve në këto vite është me të vërtetë në një gjendje shumë të mjerueshme. Të përqendrohemi në këtë drejtim, domethënë do të ta kemi parësore shëndetin e njerëzve në këtë periudhë, pastaj pas kalimit e kësa gjendje, shpresojmë që do të kaloj shumë shpejt, do të ndihen edhe pasojat ekonomike. Me thonë edhe qëndrimi edhe orientimi për dëshësës përvesh shëndetit dhe qytetarëve, me investime që do të bëhen në sfera në shëndetësis, të përkujdesimi edhe për një rrimëkëmbje ekonomike, pasi që pasojat nga kjo pandemi do t'jen edhe kam filluar, në me thonë vese të ndihen, mirë për më të dëshë edhe do të ashpërsohen. Për këtë arsije, në me thonë edhe të përqendrohemi në këto dy pika mjaftë rëndësishme dhe pas edhe çështjet e tjera të cilat kanë të bëjnë me platformën të cilën u prezantova pak para bisedë. Replik? Jo, nëse nuk ka replik, atër po dalim për kështë ajo temat të cilin ishte edhe më shumë të ju debatuar e të asaj, dollit me idejën e kryeministrit. Më duhet saksisht, do tëtë në 3 minuta, ta elaboroni se si e keni pas zgjidhjen e kryeministrit qytetar. Ka ngrit buj kjo tem edhe në opinion shumë, në të regoni me numra, se si do të realizohet, a keni bashkëpunim me parti tjera Maqedonase, të cili do t'ju përkraj në këtë ide, edhe pse nga partit shqiptare, po shovim pse nuk ka pas një ide e tjil përkraje. Ideja për kryeministrin shqiptar, usash që del një ide nuk është esot, është një mision që ka fillu shumë ahiret në vitin 2009, në kongresin e partijës, kryetari Akmeti ka shpalos si një ide, edhe do me thamë ku janë 12 institucionet kyqe që janë shtit, ku thot që shqiptarët duhet t'jenë. Një pjesë e aty në realizu. Kjo ide filloj me 27 prillin. Momentin kur Talat Xhaferi u bë kryetar parlamenti, me ata numrat që janë qeveri në parlament, të zëtëmi, në atë moment, mision njën i arshëm ishte kryeministri. Në me thamë, kjo mund t'arrijet gjithë, përse jo edhe kjo? Përse jo edhe kryeministri? Të rasti Xhaferit i kishit edhe votat e LSDM-së.
Por ata ju pyta, a keni përkraje nga njëra nga partitë Macedonase? Por ata ju them që kur do vinë, në bazë datës 15 korrik, ne dalim fitimtar nga këta zgjedhje, në bazë datës 15 korrik, njëjtë si partitë tjera, edhe ne, do të thënë si dy partitë Macedonase, edhe ne do kërkojmë të njëjtën gjë. Nuk mundet të dy kryeministrat kemi përish, do ne kemi drejtën një kryeministri. Edhe ne do dalim me kandidatin e kemi, edhe ne do ulemi në bisedimin. Edhe kjo është ideja. Këtë do të shërbeni si kusht për qenë në qeveri? Këtë do të shërbeni pastaj mrenda kësaj kohë, do më thënë. Kjo do jeshtë një kusht se kryeministri dhe jeti pion. Mrenda kësaj kohë, do bisedohet edhe me gjithë qytetarët tjerë. Kjo do jetë çështja kryesore që kryeministri tjetë shqiptar. Edhe tjetë kandidat. Për atë arsye u bën thirrje gjithë shqiptarëve, se ne kur jemi bashkë bëjmë më të fortë, për atë arsye u kërkum. Hajdeni të bëjmë bashkë për këtë ide, edhe ta zgjedhim për herë të parë një kryeministër shqiptar. Nuk është e pamundur, pse jo? Për arsye se thashë mund të bëhet. Sigurisht, nëse arrijnë 6-1 vota është e realizueshme. Mirë, po si do të arrijë 6-1-shi, kjo është pak diskutabile. Për ato thashë, është çështje në parlament, nuk është çështje që duhet shkohet me votë. Me kushtetut mandatin e merr partia e cila ka është fituese në zgjedhje. Mande shkon partia e dytë. Po partia, tretë, po partia e katërt, cila parti jeni? Po ishte e dyta? Ishte e dyta. Ishte e dyta. Lësë do më jas zgjedhjet e kaluara zotni. Më thonë ti është një proces, edhe vetë do të bëdi se dinë se kjo është e pararidhur, dinë se nuk do të bëhet, mirë po është vetëm thjesht një propagandë politike, një propagandë politike të cilat mundohen para njerëzve të prezentojnë për të marrë vota, asgjë më tepër. Ju dini, jo që nuk ne si PDSH, ne si PDSH në zgjedhjet e 2014-s, më thon vet kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare ka përmendur këtë çështje në kryeministit, mirë po kryeministi shqiptar, do kryeministit për shqiptarët. Po ky është për shqiptarët, kryeministri për shqiptarët, nuk është për shqiptarët. Kryeministri i për shqiptarët është zëvendës kryeministri me të drejtë vetoje, i vetmi zëvendës kryeministër, jo 4-5, cilët udhëheqin dikastera apo sektore paresor. Përse duhet të bëjmë me një vend të dy, edhe ky edhe ky? Ne bëjmë një me të drejtë vetoje, me nënshkrim të lidhur, nuk mund të kaloj buxheti i shtetit pa emiratu zëvendës kryeministri shqiptar. Ai zëvendës kryeministri shqiptar do jetë lideri i partisë. Do t'ulen bashkë, do t'ulen bashkë. Kryetari, shembull kryetari i partisë e cila ka shumicën tek Maqedonasit, dhe kryetari i partisë që ka shumicën tek shqiptarët. Ai edhe në biseda që do të zhvillohen për formimin e qeverisë së re, ato nuk mund të shikohen apo të bisedojnë me vetë si patroni me punëtorin e vet, po si di lider partiak, si di koleg, dhe për këtë arsye lirish mund të thuhet se zëvendës kryeministri i me të drejtë vetë, zëvendës kryeministri i vetëm shqiptar është kryeministri i shqiptarëve. Ne kërkojmë paralelizma se bëjmë zëvendës kryeministër, ky do të jetë vetëm për shqiptarët. Ne kërkojmë kryeministër për gjithë popullin, do jetë i pari shqiptar. Po dohet për gjithë popullin. Si do ta realizoni? Ne nuk hekim as Maqedonësit. As vetë dini se edhe vetë dini se nuk bëhet kjo, po zgjidhni mirë po e proklamoni. Dini se keni qenë skeptik, po jo mbot. Jo se ideja e kryeministrit të. Cilat janë ato 12 institucione që i përmendet se i ka përmend kryetari juaj se do të bëhen shqiptarë dhe janë bë. Ministri i Mbrojtjes, Ministrinë e Mbrojtjes. Ministria e Mbrojtjes të marrësh ingerencat e Ministrisë së Mbrojtjes. Në aspektin e sigurisë vendit, apo në aspektin e mbrojtjes, atëherë ministri i mbrojtjes shumë pak ka kompetenca në këtë drejtim. Kush është komandanti i forcave armatose në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Presidenti i shtetit. Presidenti i shtetit. Kush është ingerencat kryesore në aspektin e mbrojtjes? General shtabi, do të thonë komandanti general shtabi. Ministri i mbrojtjes thonë se ka kompetenca formale çështjet e cilat nuk kanë as pak më rëndësi. Ministrat mund të ndoshta me kompetenca formale mbas asaj që thonë ju. 12 institucione që përmenden në Kongresin e dytë të vitit 2009, aty cekën gjitha këto. Cilat janë? Domethënë, fillon kryetari i shtetit, kryetari i parlamentit, kryeministri. Ku janë ato? Kryetarin e parlamentit e kemi zotni? Kryetari i parlamentit, ju e keni zgjedhur kryetarin e parlamentit? Po mirë, ai nuk ishte veç i BDI-s kryetar parlamenti. U ka shërbyer edhe deputetëve tuaj, edhe deputetëve tala. Ai ka qenë në udhëheqjes i seancave parlamentare. Çfarë mirë është kryetarët kanë nga një kryetar parlamenti? Ai nuk i ka shërbyer deputetëve. Kryetari ka qenë kryetari i parlamentit për gjithë kryetarët. Vetëm udhëheqjes i seancave parlamentare. Vetëm udhëheq kryetar parlamenti ka pasur edhe më herët. Ministri i financave ka pasur edhe më herët. Nuk është që vetëm të vesh një person në aspektin biologjik, aty do të hedhim një institucion. Se biologjik ka qenë sekretar parlamentit Ala Xhaferi, si mbas jush? Jo, s'ka qenë biologjik. Seanca parlamentare, më thonë vetëm çështje funksioni, çështje e një personi, keni zgjidh problemin në një kryetari, një Ala Xhaferi, të marrë një rok pak më tepër 2-300. Është zgjidhur edhe çështja e Trajko Veljanovskij. Nuk është vetëm një kryetar parlamenti edhe një rok, se ka shumë
se në domethan një gjë që nuk e ke pas, tash kur e ke, vjen domethan që s'pas ka qenë gjë, si mbas jush. Se kështu i bje muhabeti, domethan. Njerë gjë s'kemi pas që tarë parlamentit. Speaker. O speaker, po me... është një nga, në gjëve shpak, është një nga tre institucionet. Qëfar ndikimi ka patë në një gjilin që shumë të jasjel, ndonë shqiptare, të ndalë parandaloj kretari parlamentit. Qëfar, me shfar ingresit dhe kretari parlamentit, kryeministri. Por ka regulore, ka liqë në basë cilet do të funksionohet. Normala e funksionohet, edhe kryeministri ka regulore, edhe presidenti ka regulore, ka liqë si duhet, në nuk thamë që qëkoj jashtë liqët. Do me thamë me punën e ti e ka dëshmu që ditë u dhe që. Kishim rase edhe në shtetit tonë fqinë, respektivisht në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Jo çdo herë kryeministri ka qenë nga partia fituese, ose nga partia e dytë fituese, kemi pas rastet të tila. Mirë po, diskutabilja këtu është se si do të sigurohen 61 votat në kuvend, kur duke marë parasysh se dy partit maqedonase e kanë kundrështu haptazi idejen për një kryeministër shqiptar. Kjo është e ideja. Në diskutabilja do të ishte sa është interesi i BDI-së të insiston në kërkesat e veta në këtë rast. A do të na garantoj përfaqësuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim që nëse nesër nuk pranohet kandidati juaj për kryeministër, a do të jeni pjesë asaj qeverisë? Kryeministri do jetë shqiptar. Po jo be këto tema nuk i besoj as kush nuk i beson as kush. Jemi fushat para zgjedhore. Jemi fushat nuk kuptoj. Unë të kuptoj se kryeministri ishte edhe a partia, kryeministri nuk ishte asnjë lidhje me ju, ju e gjetët kryeministrin e më... Do jetë shqiptar. Po shka nëse është kjo dalë dhe jetë përgjith qytetarët, për ato ju thash, programin dhe e shpallos a e dhe e shpallos e program përgjith qytetarët. Unë të kuptoj, jenë kampon, për ti nuk kejtë dhe. Nuk meret asë pak, dhe më thënë, aspektin politik ka keni pasër. Si e keni zjedhë, si është kandidat në bipartijak, kërë e dim të Naser Ziberi ka pas pozicione politike, zavend kryeministre, ministre, deputete. Për ato thash, momentin kërë e është tërhek nga politika, nuk është marë, do me thamë, kanë kalu një periud kërë e gjatë, ku është profilizu në profilin e vetë, do me thamë, ka vazhume profilin e vetë të... Noterit. Noterit. Po, nuk është përzim politik, ka qënë analizë. Edhe për atë arsye, në konsultat që jënë bëmën, qovë me sektorin civil, qovë me akademik, qovë, ka dalë si jemën edhe kjo. Personin, zotin Naser Ziberi, e njefë shumin strukturën, njefë shumin funksionimin, ka qënë pjesër në rjedhojat shtetit. Shka e cilëson Naser Ziberin si institucionalist si pjesë e qeverisë? Në falë? Shka e cilëson Naser Ziberin si pjesë e qeverisë? Në gjohë, për kryeminin... Se për udhes profesionit ti, zdo respekt, se cili mund t'jemi shumë mirë profesionit, për në postë publike, shka e cilëson Naser Ziberin? Edhe ta që kanë qënë kryeministra, kanë qënë me drejtime tjera si postë. Po, zëtënia, do me thënë, zëni Naser Ziberi, e ka dëshmu edhe kur ka qënë në parlament, për juhën kër është marrë me politikë, veç asaj, ideja e gjithë se cilit, ka qënë, do me thënë ideja, shqiptarët nuk kanë një kryeministër. Oke, që e ku e keni një opcion? Mbi partia, pra të u thamë, edhe ju u kërkum, edhe gjithë partit tjera, u kërkum, hajde një bashkoni, ulemi, e gjem një kandidat për bashkë. Një e para. Këto fshesa që jetë një tonë për të ideja, unë e të kuptoj, jenë kamponjë, po jetë u folë për një ide, ku jetë u pritë bashkim gjithë shqiptarve, mirë po, nga ona tjetër, loja t'i bëni vetë. Ama nuk i bëjmë lojat vetë, pritëm në gjithë. Se nuk e vazhdu trezën e përbashkët. Treza e përbashkët nuk ishte interes as i joni personalisht, as ndoshta i Partisë Demokratike Shqiptarë. Ishte interes i Shqiptarëve, be? Pse mos kemi në një koordinim mes vete, gjdo përfaqësues që e kemi në shtëpin... Për atë arsye, ne si Bashkim Demokratik për Integrim, uftum gjithë partive. Hajdeni, bashkojnë e rëthides, edhe për kandidatin u kërku. Hajdeni, jep një përpozime. Më dule direkt për mundre. Po, pëse nuk e sharrujt, be, a kërkum debat. Din debat, sharroj e idejnë, asajnë nëse po kërkom përkrahje me mund. Ju zotrit, duhet të mbind një mund. Ju nëse mendoni se edhe me partijë shqiptare, koketimet do t'i bënin ato mënyra telefonit edhe në zyra, sy me sy, ajo nuk ndohë. Ne këtu, jemi shkakuj, ne jemi këtu thjesht. Unë, personalisht, Dardan Hyseni, në këtë emision, jam zoni i dikujt që ka besim të unë edhe të dikush tjetër. Unë nuk mund të bëj pazare për ata. Mirë. Pasin se për të bëj pazare për ata. Po si prit një ju përkrahje, ku ju, as ideja, jenin kundështim me ideja juve që në fillim. Startin e kjenin kundështim me ata që e propozut. Lideri juj, ti nuk mund është të relativizosh lidhjen familjare të Naser Ziberit me kandidatin e juj për deputet. Të lutë në zëtri. Nuk mund është ju të relativizoni ato.
Më ndëgjë veç pak, unë thash, prej gjithë temnave që kanë dalë, prej aty në që i ka bo me sektoret, me sindet, sektorin civil, me akademi, kur ka artë si jemen, ma i kapshëm, zotin Nasir Zyberi. Po kënë e keni pyt? Apse veç pak, më falë, apse një pi ati, është në list, po kënë e keni pyt? Po më për atët thamë shumë. Ju edhe rethin e njerëzve që i pyt një keni t'jujt. Për ato për 18 vite ju nuk keni dalë prej vetit juve. Që të merë një pjesë, urnoni, hajde një bashkë. Hajde ta debatojmë këtë qështë. Mirë, zotri Loga, zotri Seni, kemi vetëm edhe 10 minuta, na kanë bëjt edhe 3 qështje pa u cekë. Vetëm ta përfundojmë këtë temë. Bëdia dulë me idejnë e kryeministrit, ju dollet me idejnë e shtetë për të gjithë. Shkurtimisht na theksoni vetëm për 2-3 pika më kryesore, si do të realizohet kjo? Dyshimi jonë për këtë kryeministri shqiptar që ofërët... Të flasin për shtetë për të gjithë. Ne jemi për one man show. Ne jemi shtetë për të gjithë. Në në këtë shtetë për të gjithë, ne dhe të kuptojmë se ne, qytetarë shqiptarë, sa do që menduan një loj votimi prole së dëmës dhe tjetë për të mirë shtetit edhe kunder BDI-s, e ponë që realisht ata banën shëqëri për të gjithë. Po në këtë shëshri për të gjithë ishe vetëm rejthi i tyrë. Për deri sa qështet elementare në mënyrë institucionale nuk do të regulohen dhe veprimi i shtetit do të bazohet në ato se padalim etnie, padalim feje, padalim gjdo kusht etiket të drejtate vetë elementare. Aspirojmë të jemi shteti bashkimit evropian. Me këto vendime, me këto pun që i bënd, që ndodhin fatkecish në shtetin ton, nuk mund as të paramendojmë ato. E kemi një shtetë fëqinë. E kemi një shtetë fëqinë, që është realisht është pengesë e bashkimit evropian. Nëse ju mendoni se edhe ne meritojmë të bëhemi pjesë, që veç na mundësoni vizat edhe drejten e punës, të jemi pjesë e bashkimit evropian, është e kohë. Ne duhet që rëndësisht të ndrojmë sistemin e demokratik të Maqedonisë. Ju, gjatë hapjes së kushtetutës të këthejmë edhe njëherë, ato që e ka bo dikush në vitin 92, nuk mund dhe taj ta banë më mirë. Ato që, aji që e kanë, komisioni që e ka bë kushtetutën, aji dhe të dirë ka dhe të ta përmirësaj ka të kushtetutë. U ndryshu kushtetutat 2001. Qëfar u ndryshu? 2001. Po, mirë. Esencialisht, që kanë ndryshoj? Esencialisht, institucionalisht, për shqiptar, që kanë ndryshoj? Mirë, zotri Logo, zotri Seni. Nëse ju mendoni se ne do të vazhdojmë të jemi shoqata humanitare këtu, ne jemi përfaqësues politik. Kushtetutën e 91-shit e 2001-shit, ta shohim çfarë është ndryshimi. Kush i ka bënë ndryshimin e 2002-shës? Zotri Seni, për shkak kohës, kërkoj falje, do të më duhet ju ndërpres. Kalojmë te zotri Ajdini, dolët me idenë e zëvendës kryeministrit, shkurtimisht ju lutem, pastaj ti prekim edhe dy çështje tjera. Çështja e zëvendës kryeministrit e elaborova edhe më herët, domethënë është një çështje me mbështetjen e qytetarëve shqiptar në këtë zgjedhje, dhe në bisedimet për formimin e qeverisë së re, do të jetë një ndër kushtet për formimin e qeverisë së re, ku do të ketë një zëvendës kryeministër me të drejtë vetoje për çështjet që të cilat kanë të bëjnë për me shqiptarët. Dhe një ndër ato vendimet apo një ndër ato çështje për të cilat do të ketë veto do të jetë edhe miratimi i buxhetit të shtetit. Domethënë nuk mund të kalojë buxheti i shtetit pa miratimin e zëvendës kryeministrit të vetëm shqiptar, edhe ai zëvendës kryeministër do të jetë lideri i partisë në atë qeveri. Gjithashtu edhe të jetë gardiani i vetëm i arkës shtetërore, dhe me thonë se ajdo të përkujdeset që në tjetë ndarja e bugjetit tjetë në mënirë proporcionale në të gjitha hapsirat e vendit. Më thonë, në të gjitha hapsirat ku jetojnë shqiptar dhe në jo si deri më tash kemi ndarje të bugjetit në mënirë të selektive, apo të themi në mënirë shumë të dhimshme duke krasuar bugjetin e përgjithshëm të shtetit për 5 miliard euro, ndërsa tek shqiptarët arin vetëm 300-350 milion euro investime. Edhe e çështja tjetër, domethënë kjo do të realizohet edhe me ndryshimin e demokracisë nga ajo ordinere që është prezente në një demokraci konsensuale. Përmend edhe më herët, domethënë kjo demokraci konsensuale do të arrihet me instalimin e këtij koncepti, dhe në fund do të rezultojë me instalimin e një parlamenti dy dhomësh ku do të merren vendimet me konsenzus. Domethënë nuk do të mund të merret asnjë vendim për shqiptarët pa u konsultuar, domethënë pa u kaluar nëpërmjet të filtrit zëvendës kryeministrit. Po, atëherë, kisha dashur edhe dy pyetje, i kam blitz, vetëm shkurtimisht ka një fjalë. Ju lutem porositë e juaj, këtë pritshmëritë e juaj janë nëpër 4 njësit ose 5 njësit zgjedhore ku garoni. Në 6 njësit. Cilat janë pritshmëritë, sa deputet pritni ju si Bashkimi Demokratik për Integrim? Në gjithë sondajët e gjitha që në rrethanat ne jemi fitus
bindshëm këta zgjedhje. Numrat janë sen që shifin bas, do më thënë bas datës, po ne për të fitu zgjedhje dhe të jemi fitu së këtë zgjedhje. Prisni të përmirësoni rezultatin e zgjedhjeve? Po, dhe vitet 2016, po. Do thotë prit një mbi 10 deputet? Bile mbi 15 deputet. Mbi 15 deputet. Okej, zotri Hyseini, e njëta pyetje edhe për ju. Ju si koalicion tani do të, për momentin keni 6 deputet, mirë po kanë qenë nga zgjedhjet e kaluara, sa pritni tash për momentin? Po, jemi përfundime sipër sondazheve, ndonjë përgjigje konkrete para përfundimit sondazheve nuk mund t'jap. Sondazhin i kemi përfunduar disa sondazhe në zona pak më që nuk do të jenë definitive për ato, për të rezultatit. Pas përfundimit besoj se do dalim edhe me do den do, nuk kam ndonjë shifër. Prishmëritë e mia ato besoj që nuk janë në cilësinë asaj që mund t'i them. Mirë po, në ato se prishmëritë bas sondazheve që jemi duke i bë, besoj që në emisionin tjetër do të ketë edhe përgjigje për këtë, po, pasi të përfundoj me sondazhin. Faleminderit shumë, zotëria Adini. Partia Demokratike Shqiptare do jetë fituese këtyre zgjedhjeve. Në bazë të asaj se në para pandemisë në takime që kemi pasur me qytetarët, është vërejtër një atmosferë shumë dhe jashtëzakonisht pozitive në këtë drejtim. Në shqiptarët kanë nevojë për një ndryshim në tum brenda në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe atë ndryshim mund ta sjellë vetëm Partia Demokratike Shqiptare. Dhe për këtë arsye mendojmë se dhe jemi të sigurt se në këto zgjedhje parlamentare të Korrikut ne do të dalim fitues dhe do të realizojmë të gjitha premtimet të cilat i kemi prezantuar, do të i prezantojmë para qytetarëve. Nuk keni para pa një numër konkret të deputetëve sa prisni? E numër konkret të deputetëve mund të parashihet vetëm në bazë, më thon, prej përqindjes së daljes së qytetarëve në zgjedhje. Mirë, po vetëm unë jam i sigurt që ne jemi fituesit të këtyre zgjedhjeve dhe ato dhe të shojmë me 16 korik. Po. Zotri Loga, edhe një pytje, me cilin nga subjektet politike shqiptare kishë dasht të kryoni qeverinë e re dhe të realizoni ato idealet tuaja të cilet i keni para po? Ne thash, gjithë emisionet, ne ftesën gjizoven, momentin bas barimi zgjedhjeve, unë e dalin fitus, ne prapë dhe të ftem, gjithë partit. Bashkohen drejt të qëllimit ton, drejt asaj që ne kemi dhënë si ide, edhe që kemë bashkë për ta realizu. Po, në fanë dhe rëqëm, që të rizeni cilën nga partit shqiptare do të këshit dashtë ta keni pjesë të qeverisë? Ne u bashkuam në këtë koalicion, besoj që partia fitu se nuk do të ketë nevoj për koalicion tjetër shtesë. Do të keni numërat e mjaftueshme. Zotri Adini, shkurtimisht edhe për juve? Që kemë jo parë, ne do të fitojmë zgjedhjet. Mirë, për në qëpëse kombinatorikat kanë nevojt, më thëmë, për numra, për formimin e qeverisë, ne nuk do të jemi një qeverinë dhe të cilën do të jetë prezente edhe BDI. Më thëmë, BDI do të jetë opozitë. Ne do të fitojmë zgjedhjet dhe do të jemi pjesë, më thëmë, pjesë përbërse e qeverisë. Do thotë, me gjitha subjektet politike mund të kryoni qeverinë përbashkët në përjashtim me BDI, apo? BDI do jetë në opozitë. Po, okej. Zotri Loga, edhe për fundi, qytetarëve gjithu u drejtohen me atë që votoni për Bashkimin Demokratik për Integrim, për kryeministrin e parë shqiptar, një ide e cila besoj që nuk është, jo që besoj, po s'është e pamundur, kështu që votoni për Bashkimin Demokratik për Integrim, për kryeministrin e parë. Më falëndeshëm, zotë Adin, Hyseini. Përësi shumë shkurt për qytetarët do të ishte qëndronit sigurt, ruajnë e vetin në këtë kampanjë, se realisht është një prej kampanjave të ma problematike dheri tash, shëndeti juj është parimor për neve, në zgjedhjet e 2020-s, në 15 korik, do të kalim shkëlqysh. Faleminderit, zotë Adini. Ne si partit të nderuar qytetarë të shqiptarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ne në zgjedhjet e 15 korikut presim një mbështetje të madhe nga ana juaj dhe mendojmë se zgjidhen të gjitha problemet me të cilat ballafaqoheni ju, ne do të jemi ata që do të përkujdesemi të zgjidhim ato probleme dhe platforma e PDSH-s është zgjidhja e vetme atyre problemeve. Për këtë arsye u apelojmë që me 15 korik të dilni të votoni numrin 1 pasi që jemi të parët dhe mendojmë se me vetë faktin e përkrahjes nga ana juaj ne do të jemi ata të cilët do të përkujdesemi me vazhdimsi për të gjitha problemet e juaja. Ditën e votimit do të duhet më të respektohet edhe i protokolli i votimit në vend votim, më thonë vetëm se mjafton marja e një maskës me vete edhe një stilo laps, dhe më thonë mendojmë se do të jetë një ditë në të cilën shumë më mirë do të kalohet dhe do të votojnë gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut. I falënderoj shumë.
Zotri Loga, Zotri Iseni, Zotri Adini, mu nuk më mbetet asgjë tjetër, vetëm t'ju falënderoj nga zemra që gjetët kohë dhe ishit pjesë e debatit zgjedhor për këto zgjedhje parlamentare të vitit 2020. Shpresoj që keni ngel të kënaqur, shpresoj që edhe sadopak kemi dhënë atë kontributin ton për të pastruar dilemat tek qytetarët se për cilin subjekt politik ato të duhet të votojnë në ditën e 15 korrikut. Juve të dashur shikues, ju falënderit për vëmendjen me të cilët na ndjekët. Unë takim të radhës ju lë të martën nga ora 20:30 minuta, kur do të keni mundësi prapë në të njëjtin kanal të ndjekni përfaqësuesit politik, mirëpo do të zgjedhim temën e politikës së mbrojtshme. Mos ndryshoni kanalin çdo të martë edhe të premte. Nga ora 20:30 minuta qëndroni me servisin publik. Deri atëherë, mirëmbrëmje.